kujtim gjusi kërcenon piranjat. Kujtim gjusi, ftuar në emisionin e mëngjesit në ABC, shprehet se nuk shket më në këtë televizion dhe kërcenon emisionin piranjat, se nëse do të publikoj një material, do t'i drejtohet gjykatës. Gjuzi pretendon se gazetarët e emisionit Piranja janë prezentuar si gazetarët e TVSH-s, gjë që nuk përkon me mënyrën se si duhet bërë gazetari apo protokollit për ftesa për intervistë.